Ukrainasi Fedir Alpatov, i cili u arestua disa ditë më parë në Gramsh, bashkë me dy rus pas një incidenti në uzinën e përpunimit të armëve, ka ankimuar në gjykatën e apelit të Durrësit masën e sigurisë arrest me burg, të vendosur nga gjykata Elbasanit, duke kërkuar lehtësim të masës në detyrim paraqitje. Alpatov është student dhe kërkon të vazhdoj shkollën për të mos humbur vitin, duke theksuar se nuk ka asnjë rrezikshmëri për t'u aratisur. Sipas avokatit mbrojtës Sajmir Visha, Ukraina si nuk ka qenë në vendin e ngjarjes kur është hedhur spray neuroparalizues ndaj dy ushtarëve shqiptar dhe nuk ka lidhje me asnjë agjenci spionazhi si ruse apo të huaj. Por qëllimi i vetëm i ardhjes në Shqipëri ka qenë hobi për të shkuar në vendet ish komuniste dhe fotografimi i bunkerve apo reparteve të braktisura, duke i nxjerrë më pas në rrjetet sociale. Sipas tij dhe paratë gjetura në sendet personale, rreth 6000 euro, Alpatov i kishte marrë nga EMA për t'i shpenzuar për pushime. Në argumentin e mbrojtjes është përdorur dhe deklarata e kryeministrit Rama, që e cilëson uzinën e Gramshit ish repart ushtarak i deklasifikuar që nga viti 2012. Mbrojtja thekson se nuk jemi përpara një fakti penal që të sënon pavarësinë kombëtare, për aq kohë sa ministra dhe kryeministri deklarojnë publikisht që nuk jemi përpara cënimit të sovranitetit kombëtar. Dy rusët, Mihail Zorin, 23 vjeç, Svetlana Timofeva, 33 vjeç, dhe Ukraina si Fedir Alpatov mbahen në burg që prej datës 20 gusht. Mihail Zorin u konfliktua me dy ushtarët shqiptar në uzinën e Çekinit në Gramsh, ndërsa Svetlana Timofeva dhe Fedir Alpatov u kapën në Cërik teksa u poudhtonin me mjetin Chevrolet. Të tre akuzohen për goditje për shkak të detyrës, dhënje informatave sekrete dhe sigurimi informatave kryer në bashkëpunim.